Devimi i lumit Vjosa është një diskutim që ka nisur rreth 30 vite më parë. Pala greke, pa njoftuar dhe pa paraqitur projektin real ndaj palës shqiptare, nuk mund të marrë asnjë lloj iniciative tjetër. Pra, nëse ky projekti grek ka impakt negativ mjedisor, ekonomik, social në Shqipëri dhe nuk pranohet në pala shqiptare, atëherë ky projekt është i paralizueshëm. Është nul, nuk mund të realizohet. Kështu e përcaktojnë rregullat ndërkombëtare. Bëhet një thirrje në orën 11 para ministrisë jashtme me parullat shqip dhe anglisht, parullat diplomatike. Ne do t'i themi ministrit jashtëm Tonit të parin, po edhe ministrit jashtëm grek, zoti ministri jashtëm, çdo gjë mund të hysh në tentativa me popullin shqiptar, me qeverinë shqiptare, me popullin shqiptar nuk do të kollajnë tentative. As det s'ke për të marrë. Sigur dhe një pik, po asë tokë, po edhe asë lumë s'ke për të marë. Atje në aprishën 700 transformohen, e shpreja e ambientalistëve grek, transformohen 7000 km katror të burimit Vjosës. Që në vënd se të jenë të gjitha bashkë, duke bashkuar si ujë, rjellës, ato devijohen përjetësisht. Devojojnë përjetësisht duke ndryshuar dhe transformuar këtë ekosistem. Është duke ujit në 40% apo 40 metrë kubë në sekundë, do të thotë që tokat bujësore qashohen përmet tepelen me malia zbrit poshtë, zokën ujin e botës.